Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Përshëndetje të nderuar shikues, vëllezër dhe motra. Kjo është emisioni Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Assalamu alaikum, miselle. Aleikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Atëherë, kalojmë ne tek pyetjet e shikuesve dhe dëgjuesve tanë, ku pyetja por thotë se raportet e familjeve dikur dhe sot konflikti mes gjeneratave. Ka mundësi një këshill hoxha për këtë çështje? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Lavdata dhe falëndrimet i takojnë të madhit Allah. Për çdo mirësi dhe begati, salavatet dhe selamet për pejgamberin e tij, dhe për të gjithat ata të cilët e kanë ndjekur dhe kanë pasuar rrugën e tij derisa tek kësaj dite, ata që vijnë pas nesh deri në kiamet. Pastaj i madhi Allah, është ai i cili krijon, është krijues i kësaj gjithësie. Me urtësinë e tina, me vullnetin e ti, me mëshirën e ti, ka bërë që njerëzit të krijojë gjenerat pas gjenerate. Dhe se cilat gjenerat të dalëj nga gjenerata tjetër, pak apo shumë. Se cilat gjenerat të përputhet me zveti, të ketë përputhshmëri, pajtimshmëri me zveti më shumë, por të ndryshoj për gjeneratave të kaluara. Kështu ka dishtë Zotë. Sigurisht se edhe faktorët të tjerë ndikojnë, e që edhe të janë për Zotët, se pa dhe Zotë, as faktorët nuk funksionojnë, nuk ekzistojnë. Si fjala vije për parimi shkencës e teknologjisë, edhe shumë faktorë shkacit tjera, të cilat kanë ndikuar me ndryshu botën. Andaj edhe gjenerata për gjeneratës ndryshën. Pastaj ndryshimi kësaj gjenerate me tjetëra, me të kaluara, nuk është gjithmonë njëjtë. Për shembull, nëse kemi i marrën nëse shembull prindërit tanë. Prindërit tanë kanë për qëllim pas luftës dytë botërore. Të cilë dësa e nxallë e shumisë aty në kanë vdekur. Pra gjysmën e shekullet kaluar e kanë zanë krejtë. Shambulli tyne, me prindrit e tyne, të cilët kanë jetuar, më herët, është dalim jo i vogël, është dalim. Nga ana sociale, politike, nga ana traditave, nga ana ekonomike, dhe shumë qëka arsimit, dhe shumë qëka tjetër. Por me gjithate, afërsia mes atyne dy gjeneratave, ka qenë më afërt, se sa afërsia mes prinderve tonë dhe neve tani. Pra gjenerata jonë, e pas luftës, dhe që janë tikta që janë më 39 tashme, që janë në 30-at, shumica jenë stëmët luftës, afer luftës, për 90-ës e këndej. Dalimi tyne, me neve që kemi linë para luftës, që jemi rritë para luftës, jemi edukuar, e më slasëm me prindrit e tanë, është shumë më i madhë, se sa dalimës prindrëve tanë dhe gjyshërve tanë. Besej që edhe të pajtëm të dhe pajtojnë, ndoshtë atë gjitha për shumica, se për duket kjo. Shqit e qartë. Për atë për para, një për faktorëve që vërtetën këte, për argumenteve të prekshme, është se prindrit e tanë nuk i kemi dëgjuar atë shumë, ndoshtë të ndo njëherë po, por se kemi dëgjuar atë shumë, të cilët në kanë përcjellur se i kanë kundërshtuar shumë prindrit e tyne. Për diri sa sëtë,
Gjdo dytëm e të cilën rrinë, thot, ka ndryshu, kërkon si janë njerëzit, që është kemi qenë. Ka manku me ja. E vrejnë ata. Tani, pra kjo është reale, është faktike, kjo ndryshim është i madhë. Por në këtë ndryshim, ka senet mira, ka senet këqia. Vërtet ka gjera për të ankuar, ama ka gjera për të lakmuar. Ka. Disa shambull. Po, pra, për shambull, gjera për të lakmuar, se cili për njeve, e ka një shkollë të mesme, minimumi, edhe shumica dërmu se ka në një fakultet. Jënë të arsimuar, krejtën të arsimuar. Dhe arsimi të hapë sytë, të qelë sytë. Këndel njëri ju, nuk mund mani pëllën në gjithkush me te. E një e botën më mirë, e një ufën të këllën gjinë më mirë, ma di dhe fenë një ufën më mirë. Kanë pa botën, jo është afru botë amrana. Këta për këtu i të arrime pa botën jashtë, e shëpiti më shkodhë me kam të veta më shkelë. Ka gjërat mira. Po nanën tjetër ka dhe gjërat për të ankuar. Se fjala vije, zbehja e lidhjes familjare. Zbehja e lidhjes shoqërore. Sot. Nuk janë të shumë të ata njerës, të cilët mund të gjeshë, të cilë për njëve, që kanë jarana për shprejhën ato, në të shprejhën të popullet të ndi, po, vjetra, jarana e dëslar, hakikat, të shpirtit, ku nuk dojmë mja prej kërkosh, mja prej këm fjallë, nuk dojmë mja thumë bu kërkosh, A të jaranën të mësë më ngotë se kam jaranën e kom përënu që ishë është. E kam jaranë, e kam dëstë. Dhe për malëngjimin, për malën që e ka për te, qohet e shkanë. E jo është dësahat po dhe bunë krejtë. Dhe kur t'i vjena, jo dësahat po e nalmi bujtë krejtë. E shkën bëjnë hidija, dhërata. Kur të këqërsh, nuk kanë interes dhe qëka të prejkon, qëka që prejkën e biznesana, qështje partisha, qështje që mund të gërshëtohen interesat ku me ditë sa nuk kanë, por dëshurin e kanë, respektin e kanë. Sa me gjesët, sa shoki ki njëti tutë, ose farefis, ose akraba, të edhonë, natyresh. Të cilët kanë kësi shokë. Do shtë ka në një mirë balë, nëse ka në një. Por është drosë të ka dikosh asë një. Shumë balë. Fakti që pranën më të ke shoku, ti nuk e ki shak hakikatë, bajin mend. Nëse ti në qatë me gjlesë që je, pranën onë qoftë më të provoku, qoftë të kom për i me, ta keshë një aranë tanën, ti nuk e ki aranë të mamë. Ja, nuk e kjeran të mamë, e kitë interesit. Në ndë, fakti se, me që ta nuk je gatë, është element tjetër. Po gjumë anë një pëshkullës mes me tazame, se fillore, se pëjmë shatë kërë je, që banë kërë e ka, një kërë ujë dele të lëpë të bashkë. Dhe se një nda kur, dhere se dhe në bërë 20-30 vjetë kur se një nda. Por, 3 vjetë, 3 mujë. Një vetë, ma pak, ma shumë, për pak se, oprish, ose, për pak sene, prishës me shokim e mikë, me heran tani, e kujkitja të dashuri tanë dhe ndajtina. Kujki. Dhe ju e të mkaqë, pa dhe në të kunder tërë. Në që ka të me thonë, pas dika në shokë. Në pas dika në shokë,
hakikat në kuptimin e plot fjalës. Do më thonë, ti më interesuhe për te, se që interesohesh për më të dashurit e tu e që në familjarët e tu. Se cili prej njëve, i cili ka familje interesohet, a janë disponushëm, a janë nervaz, a janë shqetsum, pas taj pse janë nervaz, pse janë shqetsum, a kanë bal, a nuk kanë, a pa ngushtohen me lipë, po nëse kanë bal, mësë pojnë masraf. Çdo sen që sidët rrëth tyne, ty si kërë familjarë, të shqetsëm, të prokopan. Ata nuk e ndjejnë, ndoshta. Ama ty të prokopan. Edhe për jetën, me thellësi në zemrës. Runa zët, me qenë dikush për ty një smut, pa qef, të ta notën në plan. Me pas një familjarë, dë një halë, dë një dertë, të derëm dhe shka dhe të deri sa, tja bëjsh qare. Rezultatit shkafit është, imshires, e i dashuris tënde, i përkujdesit tënë, ndaj që atë jantare të familjes. Po kështë do t'ishtë ndaj shokve? E qarë shoki e ti? Apo on, apo aj, nëse ty të ndonë dhe një sprovë, bela, vdekje, fatkeci, qarë të qovë të shka? Dhe onë nuk interesohem në dëgjaj, në vimet pa, nuk interesohem nga ona materiale. I ka ndohë dhe një mësibet, do shtaj duhen pare miku ta. Shku me gjindë, shku me pa, pa nëse ka gëzim, më shku me avruhe, me marrë pjesë gëzimin e ti. Pa nëse ka ndohë një problem mënu, më shku me zhjedhë, pa të thana heqë. Këvë lazilak? Qëkë është lazilak? Tani këtu, tënat këta që e thashone, e përmlejnë dhe vërtetojnë argumente shëriatike. Këjta, e vërtetojnë argumente shëriatike. Për të gjitha këtu, për shambull. Allahu fi avni l'abdi, ma dam l'abdu fi avni e khihi. Allahu është ndihmën tënde, dere për dere sa ti e në ndihmën e tjetërit. Ose, aji cili hes me hek Allahot një brengë, një mërzi, këmi hek Allahot ti na një brengë, një mërzi dhe në heret. Aji cili alam Allahot një bërqë, këmi alam Zotë i bërqë në heret. Ose, haditha tja aji cili shkënë vizitën vëllohën me vetë pa një interes. Ose, haditha dhe mëj madhë që përmblidhë krejtë, që përmblidhë njëri një grupë, për 7 grupeve të cilat do të futen në njën e arshët të Allahot, ditën e kiametit, sebaton, jodhëllihum Allah, jodhëllihi, jo me ladhella, illa dhellu, ndërta është, o rëgjëlani të habba filla, i qëtë me alehi, o të ferraka alehi. Dhe dy veta të cilat janë bashkuar për hirë të Allahot. Dhe janë da për hirë të Allahot. Janë da për hirë të Allahot është për qëllën, kur dhe që i ka nda kaderi, si vdekja, ose gërbetja, ose kanë rovend banimin, këta gjithmon kanë qenë bashkë, për kërë nda me tropë, zamrat i kanë bashkë. Këta të dytë, dhe që jenë ditën i kiametit, në njën e arshet të Allahot të madhuruar të bareke vë tala. Dhe Allahu ajeti që përblidhë krejtë këto, el e khila u jom i dhin, ba'duhum le ba'din, aduvun, il e l'mëttëqin, dëslart e shok të misht e haranat, atë dit, e që është për qëllën në klapa, dit e kjam jetit, janë armiq me zvet. Për pas e rëbëve të dëvat shumë, qëta vlazin që kanë pas për i zetë, zotit pa e teres. Kështu që, se gjatëm të punë e vlazin lakët, po të këthejme në temë, pra, dalimet, me gjeneratët në gjeneratë, në bëtë kuptime, në shumësenet dalojnë, ka gjërat mira, ka gjërat të cilat janë prejkësi ashtetësu, si punë e shëqërisë e vlazilakët, apo edhe anës familjare. Edhe anës familjare, sepse nuk është e lidhje familjare cila ka qenë me herët, nuk është e lidhje familjare. Tashme familja, diri dyko, falëzot, antë e këzistan, por diri dyko,
është zbe, nuk është taj lidhe cila ka qenë ndikur nëj. Jo. Dhe ne jemi shumë të shqetsumë dhe kemë frikë që kemë pashkondo kjo rritur. Po kemë parasysh jeta dinamike, kjo kapitalizm i angazhan të i masë e njëzit. Kjo sistemi jetës, kjo sistemi kapitalist i jetës, i bën njerëzit të jenë mëse afërmi me një robot. Maqin, robot. I cilë e duhet pënaj. Ta në ditë për më rrasë barkin pokë. Ska ko për gru, ska ko për thmi, ska ko për shëshni, ska ko për përin, ska ko për kërkët. Po ta një dhe ska ko për ty. Dhe të dytë s'ki një ko për tjetërën. Dhe kështë zbehet, distancohen, dhe dhe ku njerëzit të aferm të dashër bëhen të huajt. Pra, është një faktor shumë i fort, sistemi. Sistemi përëndimor kapitalist. Dhe kjo është pitmitave të mëdha të sistemit kapitalist. Sistemi kapitalist ka anë pozitive të mira, ndërto është liria e veprimit, e punës, mundësia më pasuru, e që është drejtë e njeri jutë, po ka anë të negative, e që është shtrydhja individit, e që është, e mërë individin krejt e mërë, nuk e mërë një pjesë. Këtë e kërë të mërë që individin krejt, e tani që milion të tjerë vaj, që milion të tjerëve, nuk mbetet për tjerë të ima, për balë sistemet socialist, i cili jetë njëriut e shëjtërën më shumë, se sa sistemi kapitalist. Sëllë që tjetë, elhamdulillah për Zotit, nëse musliman mundohemi me fanatizme, me bindit plot, e me një dashërit fort, e respekt me rujt vlerat tona, të cilat të kemë, të cilat të kemi marë për plezve tanë, për bjetërve tanë, me rujt vlerat të cilat në ja borojnë për Koranët, për sunetit. Së që është punë e respektit familjare, shëqërore, Hoxhë, nëse mund të themi ky konflikt gjeneratash, a i ka prejkë dhe hoxhalarët me qenë se dikur kanë pasin gjemat më ndryshë, sot kanë si që ceket e pra të pak të në kanë shkullën në mesme, janë më të avancum, dhe nuk konë si të flasë është një gjemat dikur të vjetër si kur një të rjut? Po, barë të farë kuptimi e marëm, sigurisht se po, po këto është pozitiv. Këto është pozitiv sepse hoxhë janë vitë pas luftës, së dytë betrore, gjeneratat në shekën e kaluar. E më s'flasë më hala më herët, hoxha ka qenë njëri më i shkolluar, ma dje vetë më i shkolluar. Në krejtë Kosovën, pas luftës, krejtë Kosovën, kështu thonë historiantë, në krejtë Kosovën njëzë më të shkolluar kanë qenë haxhëllartë. Pas luftës, i lërë më para luftës, pa pas luftës. Para ta, shumica absolute, haxhëllare pas luftës kanë punuar mësusa. Ta kërthimë haqëllarë, ato haqëllarë kanë qenë me i tepë. Por kanë ditë shkrim, dhe dzim. Shkrim dhe dzim gjuhë Shqipe, në gjuhë në Arabe, ndoshta edhe në gjuhë në Sëbëkraut, e kanë thonë atër është të kanë qujtë. Po, kanë ditë shkrim dhe dzim, është mësa një gjuhë, dhe është nëmruë arritur e madhe. Në regullë, por gjemate e analfabeta. Bojqë, njërës të punës, të fushës, të malit, njërës të punojnë, ama e ndëgjojnë e respektojnë hoqën. Dhe krejt, që ka i ka thonë hoxha, ata e kam përnuar nga se nuk kanë qenë gjendje me e vërtëtu, apo me këndrështu, apo e sëtë gjemati ju në falë i Zotit. Për ata kërë thash pak me heret se kemi me fakultete, kemi të arsimum, qytetarët e tonë, popullin tonë, a lëdova edhe këto, kam pësua dhe fejnë, në hamdina për Zotit, kam pësua fejnë se të kemi gjemati cilët, Mashallah, mashallah janë. Mashallah janë. Ende për shkru librën, ose ende për qitë një legjaratës, ata e lezojnë, e kuptojnë, ma dje dhe ndoshtë edhe mësojnë përmenësh. Kjo është mirë, sepse në një hoxha do të me qenë më i përgatitur se gjematë.
nivellet më të lartë. Rrethonat e imponojnë. Kjo është për ndryshimet e gjenerata. Në ndërhojgja do që kemë i pregaditur. Nuk mundet më shkuhe në gjumanë, në tribuna, në gjerata, hajtë të flasë që të më teket. Së mundet. Në tre, çdo gjë që fletë hojgja do të mundu më argumentu për dyshe kje gjemat të cilët thëjnë që kja po nuk është të, po sepse argumentit dhe të ndryshe. Dhe të spak, kam dëgjuar, më të më vërteta. Dhe kje e bënë, me qenë maj pregaditëm, maj sukses shumë, naturisht ku pregadit pas e ka dhe sukses, hoxën, po të një tim po, ka reflektuar të të gjemat. Dhe kjo është mirë, pra ta se të falë Allah, ta zovëgjëllë, sot është një lidhje fort dhe shumë e mirë, mes haxëllarëve, imamave dhe mes gjematët falë Allah, ta zovëgjëllë. Spak të këni Kosovë, alhamdulillah, për Zotit është mirë. Natyrisht nuk është në nivelin ndoshta me 10-she, as me 9-she, po nuk është me 6-she, me 5-she. Pra më ndoj që nëse është me nota dikon 8-she, e rrokë, alhamdulillah, për Zotit. Mirë është, falë Allah. Allah është në vefta të, po kalim të këtë pyetje tjetër, po thotë se ku është dallimi i daljes së shpirtit tek një person që e ka infrakti dhe e shohmi që në brenda pak sekunda apo minuta, pra është pa shpirt, vdes. Dhe një personi që e shohmi që pra është në shtratën e vdekës dhe e shohmi që ndoshta me urtë të tëra ka siklet. A është njëjtë apo jo? Pikë së pari, ne nuk e dim cëllët i delë shpirti ma letë, cëllët ma sarë. Jasë njëherë. Sëpse në parim, në sensin parim, ne për shpirë dim shumë pak. Jesë elune ka në rohë, kulli rohu, min emre rabbi, wa ma utitum në ilmi, illa qalila. Allahu ka thamë në Koran, të pyesin ty Muhammed për shpirtin. Të pyesin ty për shpirtin. Thuju të atyne që të pyesin. Që është ja shpirtit? Se e qyshe të ke i përket Allahot. Dhe ju shumë pak dini, ju njerëzit. Kjo shumë pak dini, ka për qëllim, shumë pak dini për këtë shpirë që pa vetëni, po shumë pak dini dhe për çdo sen tjetër. Andaj, njerëzimi, së do që njëve na duket, apo dikuj duket se ka rritë dhe din, a i prap din shumë pak. Dhe gjithë ka me ditë pak. Dhe kjo pak, ka me metë gjithmonë prezente të këtë njerëzit dhe në kjapet. Njerëzit ka me ditë shumë pak. Neve me zvetëna, duke që dim shumë, po në fakt këtë që dim një shumë pak. Për atë këtë pak, për shambull, Hazret Hizri, kër është taku me Musën a.s. dhe Musën a.s. hadith është muslim, ka kërku pe Hizrit, me shëqëru, sepse Allah i thashka është një njëri me i dishëm se sa të dhe mërpitina dije. Ndërko, mas i Hizr prënaj, pas dhe sa përpjekjeve, insistimeve të Musaut a.s. për shpejtoj, prënaj me shëqëru, ama i tha me kësh mas më pyjtë kur që. Dhe dikur ndonë, por gjatë rrugës, e pon një shpenz, i cili përpin ujndeti. Tëpëtët, dhe Hidri për e thëtë Musaut, e shëfë që atë plasit e që murë do ujë ndetë. Sa me rruja, ja, shqipë është, ja ashtit. Sa me rruja, nuk e me në lukë qajtë. Ma pak e merë, apo? Shumë pak. Ma shumë pak, e vese lavë, ta sa pak, shumë pak. Po për të e shumë herë përdorë dhe njëhet. Tha, dhja jenë dhe dhja jote, krahazim i dhjen Allahot, është sikur se që asasi e ujit, që murë që e shëpë, krahëzë me detin krejtë. E Musa dhe Hidri në atë zaman, kanë qenë njerëzë më të dishëm dënjatë. Pra dhe këtë njerëzë din pak. Pak për bol vërtetës, për bol asha që egzistan. Pak për bol dijes Allahot, azogjë, din shumë pak njerëzë. Andajmi për shpirë din pak. Për ata nuk gëzojmë ne të gjikojmë kur. Ne nuk gëzojmë me gjiko, me thonë se filani dha shpirë të zërë,
dhe a shpirt leht. Me thonë se filan lume e lume sa shpejt të dek, e lume e lume sa nga dal ka dek. Kjo është sytë ton, ne mujna me thonë sytë ton ka hjek, po nga jashtë. Dërsa në realitet ne nuk e dim, sepse i mundet mës ta qëtë asë një zë, për shumë dhe desë në gjumë. Dhe kur zhohemi e gjemë të vdekur në gjumë, po mirë, e kush e din sa ka hjek, e din sa ka vdekë në gjumë. Kush e din? Ja s'ka livri se kësha një, po s'u livri s'ka fëqi. Ja, e kur livrit e ka forcë. Kur livrit ka forcë. Kur livrit aj, njëri kur kam shumë, kur bërtet, e nuk e qaj shumë së mundë. Se përqet? Ha. Pa ta si dhe? Po pra. Për ndryshe, a i po të ishte së mundë, që ishte pa bërtet, që ishte pa thëtë a maro, a këta dion, po të ishte ashtu, za nuk i del, a i vëgjohet, po, edhe sytë së një hapma. Sepse nuk ka fërqi, dhimja që është madhe, sa që asën kërkën dim, asën shëndza, asë kërqën. Pra te mendove këmë qitë me shkelma, si lopën kërë e prejnë, asa ka për zotë i ligjë. Me qitë me shkelma, sepse sarë qëtë me shkelma, lopë e delja, a je pëmpatë, si pumpa, dhe je tërë e shtymje, gjakë këtë nga brana me dalë jashtë. E dhe dalje gjakot jashtë është pastrim i mishit. Për ata dhe të me therën fët, e prej dy venat e gjakot, kam nëse e lidhë kërë të prej nga zgjidhë pastaj, mu për këtë që e me mujtë me liviz, edhe mësme torturu dhe të më letë dhe e shpirtin, po për neve edhe qëtë gjakot. E insanit se kalan zotë ashtu, ati kofshin falë, nuk e kalan. Nanën tjetër, po mund tjetë rahmet për Allahut, ati që den që vdesen gjumë. Mund tjetë rahmet për Allahut, do në zotë të shpejt në marë. Por mund tjetë rahmet e Allahut edhe për këte, që vë smut, pse, se smuja për ata që ka një trumë me. Smuja është një mesaj, shumë i fort, shumë i qartë, pregatit të për te. Pësa thë e kom diken, o ti pregatit të. Po të jepë një shansë? Se smuja është një adres, është një postjerë, është një mesaj. Mosë në mblerësa, mosë në glizha, edhe grip në koftë. Pa të sa njëri dhe s'pi gripit. Pa sa njëri dhe s'pi gripit, sa njëri dhe s'pi një ftofje, sa njëri dhe s'pi një thire. Për një lëndimit vogët, të a mëndohet në pas kancer, pa tjetër për me vdek, a mëndohet do të më shkuhe me pas infrakt, pa tjetër me vdek. Jo, andaj, kur qënë zotën dhe një dejër gjë, dhe një smundje, dhe në me tare kujtu, oro bje pregadito, mistik farë, në kërkim falje, pas të e vetë dhimbja, e që e sprogë, është spastrim për ty. Në të këndërëtën, ati që amërë shpirtin me njëherë, mundosht Allahu dhe në me kapë gafil, gafil i bje të paku i dëtëshëm. Edhe aj, me shishë ndorë, ta natën raki, është ku të shpija, ora me fjetë, e të nëzëm të i ka bela që e vjetë. Që nëzani rona zëtë? Nëzani me laqëja gafil të paku i dëtëshëm. Për këndër ati, që a qënë zotit dërgjë në smundjen dhe hajë, ka ko më rëkujtu. Andaj, në nuk mund të themi se kje ke ma mirë, apo kje ke ma mirë asë njëherë. Këtë zotit, dhe rati kofshë. Atër është të kuha për një pauzë të shkurë dhe pastaj për të vazhduar me pjesën tjetër të këtë emisioni. Vazhdojmë tutje të ndëruar shikues me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndryshuar dhe ecim me pyetjen e radhës ku thotë se përdorimi i shumt apo i shpesht i rriteve sociale a mund të konsiderohet haram me që për në largon nga ibadeti? Po, nuk po them
Hara me kuptim në plot fjales, në kuptim të përgjithshëm, sepse mund që ihim hak njerëzve, por po them se interneti sa që është i mirë, i dobishëm, i nevojshëm, është edhe i dëmshëm, për individ, familje dhe për shoqëri. Dëmet e internetit, sikur sa ata të cilët thonë, së prish punë dhe ne me thonë, dëmet e internetit janë të pa nëmërta, po, vetëm se dhe pasojat e kësaj bote teknologjike që ka të bëk me internet, kej që ka të bëk me internet, pasojat e sana janë gjithashtu të pa nëmërta. Në gjithë fush, në gjithë pik, duke filluar nga humbje kohës, që është minimumi. Humbje kohës. Sëtë të pak të janë ata qytetarë, nëse veç ka, të cilë nuk kalojnë me orë të tëra, në për rjetët sociale, në për kuta dionë, në për internet, dhe në fund kur të këqërsh apo t'i pëtësh, që ka përfitu të kërqo? Asgjë. Orë të tëra e një pjesë ma dhe ditës, një dheta, një teta, një shtata, një pesta, një katër, varët se orë ka qëndëru internet. Imagina nëse ka dy orë në internet tri, po të lezë insani, po të lezë njëri, u gjdo dhëtë ka dhe tre orë në një liber. Gjdo dhëtë ka dhe tre orë liber. Shkencor, fetar. Po të lezej, gjdo dhëtë ka dhe tre orë, Koran. Po të falet, gjdo dhëtë ka dhe tre orë namaz na file. Sa dhëtë ishte ngritur të Allah. Sa i riu e reja, po klasim për djemë të tonë gjamijave, namazlicje, motat të vlazni. Sa i riu edhe e reja, rrinë pran rjetëve sociale, dhe i rrinë 10, 11, 12 natës. Dhe i mes natë, ndoshtë edhe, ma shumë. Dhe, gjatë tërë kësaj kohë, jenë nga fil, dhe tash këto gjenahi, gjenahi tjetër. Jenë nga fil, sepse 2-3 orë se ka përkujtu Allahon asë njëherë. Për këtë 2-3 orë, nuk, apo 4-5 orë, nuk është që me i falë dy reqatë në namaznate. Ndoshta edhe jacin dhe sfarëzën e ka falë, e pas të i prapëma me internet, derin me snata, apo derin se ka nëzën gjumë me telefonin dorë. Këj patë kohë për internet, nuk patë kohë, me falë dyre qate se net. Nuk patë ko me falë një namaz natë, qoftë të dyre qate. Me falë edhe një vetër, nuk patë ko. Dhe jo një natë, po shtu një dorë me net, me javë, me mujë, me vite. Kje pjesë e kësaj kohë, në cilën peshoj, derdhet, peshan, në ditin e kiametit. Am peshojat e sevapeve, ku ka këtë sevapë, ku peshetit të sevapë, anë pëshoja të gjenaheve, e që këtu e bërë shumë angatë. Ka pëshën kje? Po, në thash, dobit nuk jenë shumë të nuk diskutohet. Dobit jenë shumë të internetit. Po, në përflasën për dame, sepse pykja ishte, a mund të konsiderohet mëkat apo haram. Andaj, nëse te pranë, nëse kesh përdorë, nëse humë kohë dhe je gafil, nuk e përkujton të madhe në Allah, gjithse se kjo është mëkatë. Për ata dhe të në pasë kujdes njëri me menagju kohën, me frenu vetë vetën, po edhe me eduku të tjerë që vinë, fëmijët, pasarësit, me majtë në kontrol. Shpreha ndoshtë me mire, majtë kontrol dhe vetë vetën, edhe antarë të familjes. E jo të anditën, apo më orë të tërë internet. Po me kontrol, me mazë. E gjithë dhe sen dohet me masë.
Çdo sen me mas. Jetë me pyetjen e radhës, në fakt kemi thotë selam aleikum, jam dashuruar me një djalë musliman, por që nuk është shqiptar. Tash nëna jem s'don jo me fol, por as s'don me një për këtë çështje. S'kam shans edhe me të rregu se çfarë njeriu është ose çka jam të bërë këtë rast. Thotë s'po di si me shpjegu, por jam duke bërë haram apo jo? Të mas pari bia nuk ka qëndosh me dashuru heq. Në dikend, para se me pranu familja, me tërgu familjes, e pastaj nëse pranu familja, me të bë për hajrë, e tani, a jeshtë i yti. Për ndryshme shku me dashuru në djemë të huj, e në vazat huja. Ta një po mepin, e jes po mepin, e je po iki, e je po mik, e jes po iki. Këto nuk janë zhidhje, këto janë vujtje. Me nga rkuve të vetës, vujtje dhe të lashe dhe asë gjama shumë. Në të rështë të ashtë, nuk me të thanë ty, shko të mërë një djalë, që nana jote dhe prindrit e tu, familja jote nuk janë razi. Ti për hedhra nanën e babën, ti për i delpi zemrës atyne, për një djallë. Dhe ti me ndënë se ja vlenë, andaj edhe vepran, mirë veprove. Veprove, shkove mërë djallin, e lëndove shumë nanën e babën e vazin e keqek. Mirë, që që pajtan ata? Sa kodë të në pajtu? Mi afshërua të plakë. Pastaj, Runa zëtë, po ndodhe dhe largohë për tina, apo prishën e ta, ku këthejshtë, ku shkanë. Në cilën stre, strehoheshtë, në cilën fole, strehoheshtë. Për ata nuk javlen barra që ranë, që vajza, e asë djali, më prish me familje. E jo, për pasë runa zëtë raste, te për ekstreme. Atë që ndodhe në shumë rallë. Këdojmë të pytje rallës, të selam aleikum, jemi martuar dhe kam tri vajza. Nga pasuria e burit nuk kam asgjë. E kam nonën gjallë, e cila jetën me mua, a me të kam pasuria babës, sepse nuk dua të marrë haram asgjë. Këllëtojnë në përsele të? Jemi martuar dhe kam tri vajza. Nga pasuria e burit nuk kam asgjë. Se ku burit? Nuk a thënë që ka vdekë, por në kështu kuptuat se kështu nuk fukara, po? Ose fukara. E kam në gjallë dhe cila i tërë me mua, a me të kanë pasuria babës me marrë? E, që ka dhe kjo baba ka në kalan. A ka vë nëzër, apo s'ka s'ka cekë? E, po dhe. Që janë shumë rëndësi. Po shumë rëndësi, sepse kjo është trashëgjimtare pasurisë së babës edhe nana, këtu dy vete, dy gra. Është kjo bi dhe është nana. Mirë po, a e në tjertë, kujë në tjertë, a ka baba vlazën, a ka baba djemë, a pas ka djemë asë një pa ka nipa, kanë dekë djemë të tanë, kanë mirë nipat. Pasërja gjyushit, s'ka ndër mirë cëvë, se kanë dekë, kanë mirë nipat, a ka dekën, kanë e ka. Për ndryshë, hisën tanë e ke për babes, për vetëm varët sa ke. Kërëm të pytja tjetër, thëtë vjeri, këtë vjeri i banë dy vite që ka ndruar jetë, pra ka vdekur, kemi qenë disa ditë në herët me vizitu vorin, dhe kemi dygju, pra është një jere shumë e keqe. A mund tjetë përshkak se janë kalë për drasat, apo qka? Që dy vjetë për ata? Po. Drasat gjithë se si kalë, bërë në dhe trupit tjera. Ndoshtë atë ka, dhe që ka ndohë, se rasta qysh, zakonishtë në për qytete, nuk i varrosin fell, nuk i varrosin mirë, këta që qelin si me kompani. Kërë qelin vorën private, qelin me mirë. Kërë qelin me kompani, qelin shkele shka. Dhe kjo shkele shka kanë nuk e milojnë mirë. Dhe me ko, rallohet vejo. Sepse vejo jonë në shumë vende, kërë është shi i lakt, ofrohet me zvetë, kërë është thasë si e madhe, hapet.
shumë dhe jo gjitha tokat, gjitha llojet edhe për shembull dhe osmanica është një prej llojeve që quhet, osmanica ze, osmanica kuqe. Atë shumë hap kur ka thatësi, sa që kama nga njërë futet, dhe, kama futet. Hapet shumë, dhe hapet 1 metra, hapet 2 metra. Ta qaje plasaritje nga njërë qëllën në varë, nuk e qëllë vërri, thellë. E që ka në kuptonë? Këtu në kuptonë që faktikisht ka kontakt me ajer një pjesë e kufomës. E trupi ti. Dhe aja ndë nuk ka kalbë krejt dhe delera. Për atër kush ka shumë vëzëtu vorën, dhe shëf se dhe ju ka ra poshtë, ose është plu, ose është hapë ndo një pishka këtë atësis, të të më mledhë dhe dhe edhe mjaqit. Më mledhë dhe ju mjaqit. Me në rejtë vorën. Me në rejtë vorën. Se runa zëllë, se rasë është të mundësia tjetër, dhe me kjeqe, këtë farë plaserit jetë më dha, dhe e lëpë natë ndo një farë. Ndë një farë zvarritësi, ndë një qena, oka. Arrimi e kalashtë edhe pak dhe se e ndjen arumen, po edhe han. E kuj ka djenë, kuj ka antarë të familit që nuk shkojnë herë me vëzëtu vore, me më këqyrë. Po mu ki desë për ta, ka nevoj mi afro dhe jo nësë ka nevoja. Vazhdojnë me tutje, pytja radhës të tjetoj në Zvicër, marë ndima sociale. Bashkëshortja punon dhe kemi tre fëmi, vëllau jeton në Maqedoni dhe punon, por nuk ka fëmi. Jetojmë bashkë në një shtëpi. Mirë po, thëtë, si mbas Kuranit, a i kam unë bërgjë unë ati pra vëllaut, sepse a i me kërkon 35% bërgjetit tonë mja dërgua pra vëllaut tonë në Maqedoni. E pëse mja dërgu? Sepse a i po kërkon pashë pëse, që farë sëvjë, por me që jetojmë bashkë. Shka lidhë që jetojmë bashkë. Që jetojnë bashkë në një pëllazë, në një shtëpi, në një kolonë. Nëse vëlla është invalid, nëse vëlla është sëmur dhe nuk ka mundësi të punoj, nga smundja. Nuk ka të arna tjera, pas që atë vëlla. Këtë dhëtë më përkujdes për te. Për ndryshe, nëse vëllau është i shëndosh, mundet me punu. Vëllau tjetër nuk e ka për obligim me mbajtë atë. Bërqë nuk e ka. Po, çështja e kulturës, edukatës, e sevapit, e përgjithësësi, a më bërqë është bërqë, kur themi bërqë është farës, e se ka. Ma gjithës baba se ka për obligat bërqë. Prindin e ka obligim me majtë femijun, nëse femiju është i moshën madhore, është i shëndosh, ka mundësi më punu, pa nuk dënë punu, pëse, thëtë hapi babe. Tani baba me pyet, a ka më në bërqë me majtë femijun, jese ki bërqë me majtë. Këta jo, bërqë ki majtë grunë tane, dhe fëmijën e vegjel, të cilët jenë të pahaftë me punu. Këtë pikë, këtë qështje përëndimur të kanë marë fërtë mirë, e kanë marë për një muslimanëve. Këtë bëhet femiju atje 18 vjetë e kanë me moshtë 18, më prindin nuk në djenë për një gjithësi për te. Ja. Dhe dilë të përna për veti, që është përnojnë për veti. Në të rështë nuk përdojnave për zonë krejtë, s'pa thujna, po të njëjtën kodhë mësë më jetuaj parazit, me metë pasiv. Më thonë, hajtë se baba e rirët për nënë e ka parë bëllën për përshej për flejtë të nditën e për rritë anatën që utë ose të kondërten. E jo, kime për në vëllët e. Pra nëse se ka bërqë femijun, se ka bërqë edhe vlaun. Më ndje vla është më lartë se sa femijun. Po pra, do me ndimu një ratërit e lajtë pa guftë, po bërqë të nuk ka. Dhe pyetja fundit për sonte, thot kam ëngth zakonisht afër kohës së namazit të sabahut. Pra ku jam në xhum, çfarë do bëjnë këtë rast? Kur del xhumi, thuaj udhu billahi minash shaitanir rajim. Shtyn krat majt. Çu. Më ram des fare dy recate. Dhe at ana më se trega skujt at ëngth. Çeki. Pastaj ku çkesh me flajt në shtrat. Shtyje shtrat.
Audhu billahi minash rajim, audhu billahi minash rajim, audhu billahi minash rajim. E bënë dheker, para sara me fjetë, kënë kulli vallahu, kërko trupin tënë, tri herë, kulli vallahu. Pas të kulli audhu brebë shrek tri herë, përkan trupin, përkan duhet, e përkan trupin tënë, atë saman i dhjetë e kam, ullë në shtratë. Pas të kulli audhu brebë nas tri herë, i përkan trupin, e përkan trupin dhjetë e kam. Bënë dheker, bjehim kratë gjallët, dhjetë zënë gjumi, me emërt Allah, dikur, të largohet me emërin e Zotit. Atër Hoxhë, ka që për sonë të falemderit shumë, shukur së ndëruar, natën e mirë.